Tashmë edhe Tirana ka hyrë në rjetin e metropoleve botërore për premiera të rëndësishme filmi. Një atmosferë ala James Bond në Kinema Millennium, ku të ftuarit shijonin pijen e preferuar të agentit 007, Vodka Belvedere. Ndjekim bashkë më shumë për filmin Spectre, më i kushtueshmi deri tani në sagën Bond dhe me shifra rekord në kinemat botërore. Një fundjavë jo e zakont për dëshamirësit e kinemas në kryeqytet. James Bond u rikthye në Kinema Millennium me premierën botërore të filmit Spectre. Ishte mbreslënëse për cilin do të pranishëm atmosfera e krijuar në ambientet e jashtme të Kinema Millennium, që në hyrje pritja nuk ishte e zakonshme. Makina tipike e James Bond, Aston Martin, tëftonte të futeshe në botën 007. Ku dëshira për të rrëmbyer atë, si në një nga skenat aksion të filmit, ishte tunduese. Gjithçka e kthyer në një mini arenë 007, nën përkujdesin e veçantë të Vodka Belvedere. Krahas makinës, ajo që të binte në sy tjetër, ishin posterat 007 dhe e zeza klasike, e cila vihet re edhe në tapetin që parakaluan të ftuarit special të mbrëmjes. Personazhet e njohur nga bota e televizionit, artit, modës, apo jetës së natës, ju bashkuan një mbrëmjeje plot adrenalinë. Të veshur me shije dhe stil, secili prej tyre identifikohej lehtë me një personazh Bond, ku nuk ngruan për të pozuar si të tillë edhe përpara fotografëve. Megjithatë, shfaqja e filmit i parapriu një koktejl unik në ambientet e Folita Rac, i organizuar nga Vodka Belvedere, një miksim dhe përzjedhje e sushit në nshije në një vodka martini, për të shtuar kërshërin pjesëmarrësve drejt ekranit të madh të kinemas, e për të shijuar premierën e Spectre. Belvedere martini. Of course. Shaken, not stirred. Excellent choice, Mr. Bond. Adhuruesit e filmave aksion ishin entuziast dhe të emocionuar për të gjithë atmosferën e krijuar brenda ambienteve të Kinema Millennium. Ambienti këndshëm i përshtatet totalisht temës së filmit, shumë ambient interesant, me ka të ngjyrat klasike të pjesëve elegante. Unë pëlqeu shumë. Pëlqeu shumë, tapeti i zi, makina, hyrja brenda e pista e parë, këtu ka shumë shumë bukur. Makina Aston Martin shumë interesante, vajzat pak më çka kishin përgatitur pjesën e dekorit, e të gjitha, shumë interesante. Kur u futa që hyra aty, bashkë kamerat, fotografët, ishte të gjithë çka ishte super e bukur. Përse i përket pritshmërive dhe asaj çfarë presin nga James Bond në Spectre, të gjithë padyshim janë të përgatitur të shohin një film aksion, që rrit adrenalinën, por për më shumë, ata mezi presin të shijojnë filmin. Ideja është pak në çfarë shtimi do bëja, kishin vlerësuar diku te 7.5 Spectre filmin e fundit edhe nuk e se kam një pritshmëri, po thjesht pres që ta shikoj. Pres shikoj një film aksion, shpresoj të jetë një film i këndshëm dhe të kalojmë bukur. Spectre u shfaq premier botërore në 26 tetor 2015 në Royal Albert Hall në Londër,
në vazhdën e 24 filmave Bond, Spectre është ai që e sjell James Bond, seksi, emocionues, elegant, ekstravagant dhe që të bën të mbash frymën në çdo sekuencë. Spectre është gjithçka që u prisni nga 007 modern. I don't stop to think about it. It was me, James. The author of all your pain. Historia përmban takimin e parë të James Bond me organizatën kriminale globale Spectre. Një mesazh i fshehtë nga e kaluara çon James Bond në Mexico City dhe Rom, ku i takohet me Lucia Sciarra, gruaja e bukur e një krimineli famkeq. Pas infiltrimit në një takim të fshehtë, 007 kalon ekzistencën e organizatës Spectre. Mendimin e së bijës së njërit prej pjesëmarrësve të organizatës, doktoresh Madeleine, së bashku me të Bond, merr përsipër misionin e vështirë për të gjetur zemrën e Spectre. Megjithatë, sa më shumë gërmon drejt zbulimit të kësaj organizate, Bond zbulon një lidhje trishtuese midis vetes dhe armikut Blofeld që ai po kërkon. Is this really what you want? Living in the shadows, hunting, being hunted, always alone. I don't stop to think about it. It was me, James. The author of all your pain. Spectre ja doli që tjeti pari në sagën e ti duke lën pas Skyfall me 31 milion dolar. Kritika e ka vlerësuar pozitivisht filmin duke theksuar pikat e ti të forta si skenat e aksionit dhe fotografia. Spectre ka marrë kritika favorizuese në krahasimet që janë bërë me para artësin Skyfall. Tashmë se cili për jush duhet që të mos ja kursej vetes kohën për të zhytur në botën e Spectre në kinemat e kryqytetit.